Të bëhemi gati për betejën ndaj Dragamons. Dragamons! Një kristal enigmatik. Pra, çfarë mendon? Unë nuk jam i sigurt, pra dua të them si ka mundësi një kristal që doli nga hiçi të bëjë një shpërthim të tillë? Por ai kristal që doli nga hiçi ka një shkëlqim. Zgjohu Dax, kjo është magjike. E po, nëse është kështu, nuk duket si diçka magjike që unë kam parë. Shumë me shkëlqim, shumë e bukur. Boragan? A je këtu shoku? Mund të ketë diçka tjetër kjo. Sa më shumë e mbaj këtë gjë dhe sa më shumë unë ndihem sikur. Unë nuk e di. Supozohet që unë ta gjej përgjigjen e kësaj? Këtu nuk ka fare dritë, more. Au. E po, nëse dikush do ta di si ta përdor këtë gjën, ai duhet të jetë perrësi. Në rregull, unë duhet të shkoj Boragan, shihemi më vonë shoku. Sa nuk vdiqën atë dru. Vazhdo, bëhu gati për sulmin tënd. Dax, çfarë po bën ti këtu? Mjeshtër? Shiko, unë e di që je i zënë, por gjeta diçka dhe dua që ju ta shikoni. Ndoshta nuk mund të jetë asgjë, por Ku e more ti atë? Është pak histori e gjatë. A mund të jetë kristali? Po tani çfarë? Ma jep mua atë! Ti nuk je për atë lloj fuqie! Ma jep mua, tani! Wow, çfarë të ndodhi kështu? Ajo fuqi do të jetë e imja! Çfarë? Ajo fuqi do jetë e imja!